Po, me se i pritejnë me full kështu për vetën. Ja, po kam qef këtë temë gjithsysh me caktu se që kjo Po, në fakt, faleminderit, faleminderit. U më ka Po, që aty jena njoftu edhe na, se më ke uru, edhe i falemnderoj kitë që ata persona që më kanë uru, pa më njoft, se ata që më njohin, do me thonë, faleminderit, ata e din për meje, po për ata persona që më kanë uru, pa më njoft, edhe që kanë pas qep si një shqiptar që është të bu diçka, më ka lexu dy jas, sikur një mesazh që më ka ardhur që kur një nuk e harroj, është një farë personi Gentiani, më ka thonë, Llofi më ka majtë edhe gjatë garës, ku më thët, "Hej bro, e di që kemi kry, kallëzej dy jas që s'marrën frym kot." Do me thonë, veç i merë që të lofe edhe i menon. Edhe të she, nisaj, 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 nisaj. Edhe, tha, kallëzoj dy jas që s'marrën frym kot. Do me thonë, kallëzoj keq atyve që kanë rekorde që s'marrën frym kot na, se mësu ka lidhe për çfarë venit vjen, edhe për shtetit ma të ri. Je i Kosovës, po jena shumë Qa jam ka knaq qa jam ka knaq që kur e kom pasur, në fakt nuk kom njoft me të kallzu drejt, edhe s'jam fort kështu në lidhje me njerëz kësaj, dhe shyqyr që tash ma shumë, kur e kom pa, kom thonë, "Wow, u qu një shqiptar më në fund, mi kallzu botës, se çka jena gatshëm edhe mundu me bo, se për dikon që e kupton, çka ke bo ti 24 orë është, gjermanët i thojnë Hut ab, me e kapuqin, respekt, se 24 orë është, qysh je ndjeja, dhe qa të ka shty, që aty po më intereson mu, me bo. Jo me bo, po gjatë garës mas shumë të. Ndryshe pe bojna, më falë, që ndryshe, pe nisëm.